الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا زيغ عنها إلى هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين
وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد. فلندرم الله نمضروار تبارك وتعالى ذبيم صلوات من بيغمبير صلى الله عليه وسلم dhe mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekin dhe trasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj vëllezër musliman, Islami fe e përkryer, fe e cila jo vetëm se sistemon dhe programon besimin, imanin e besimtarit dhe formën dhe mënyrën e adhurimit të tij ndaj Allahut të madhruar, por është fe e cila gjithashtu sistemon dhe programon krejt jetën e njeriut nga ana shoqërore, ekonomike dhe politike, nga ana sociale, kulturore dhe morale, shëndetësore dhe të tjera. Bile kësaj morali kushton një rëndësi shumë të madhe dhe enumëran pjesë të pandashme të dinit dhe bazë prej bazave të forta të shëriatit të Allahu të bareke wa ta'ala. Për këtë arsye gjejmë se Allah i madhruar ja ka lejuar njeriu që të shfryje fshet e tij, ja ka bërë legjitim martesën, por nga ana tjetër ja ka bërë haram zinan, amoralitetin apo prostitucionin. Krejt këtë për t'ja rregulluar njeriu çështjen e moralit, çështjen e halakut të etikës, pa të cilën nuk mund njeriu të jetë njeri i plot me plot kuptimin e fjales. Dhe jo vetëm në Kur'anin e madhruar, por amoraliteti gjejmë se është ndaluar edhe në librat e tjera të shejta të cilat kanë qenë para Kur'anit. Thanë ndryshe, ka qenë pjesë e misionit të çdo pejgamberi të Allahut Azza wa Jall që gjuaruaj popullit të tyre moralin, etikën, të mbroj ata nga amoraliteti. Pejgamber mas pejgamberi, libër mas libër, shajt deri te pejgamberi jon alayhi salam Muhammed Mustafaja dhe deri te libri fundit i Allahut Kur'ani madhruar. Pra edhe te të krishterë dhe të evrejt ka qenë ndaluar amoraliteti dhe prej mëkateve më të mëdha që ka mundur të bëjë njeriu. Edhe kryesja e asaj vepre ka përjetuar një ndëshkim shumë të rëndë që i ka kushtuar edhe me jetë dhe ka vazhduar si i tillë deri vonë, deri sa është ndarë Evropa nga kisha, ku më nuk ka pas kompetencë kisha dhe feja e krishtere në jetën e gjyrë të popullit. E pastaj ata e kanë shfrytëzuar lirinë të shprehurit të tyre dhe i kanë bërë halal të lejuar ato që i kanë pas haram të ndaluara më herët, si alkoholin, mishin e derrit, pra dhe prostitucionin, amoralitetin dhe shumë të tjera. Dhe kanë bërë propagandë të madhe natën dhe ditën për ta përhapur këtë dukuri në shoqërinë e gjërë gjithë krishtere. Dhe për pak kohë është përhapur atje dhe ka dalë edhe jashtë kufive të tyre dhe ka përfshirë këtë dukuri negative, thuaj se krejt botën për pas ata të cilët i kam shiruar dhe ruar Allah i madhruar. Dhe mirisht kjo dukuri ka dëpërtuar edhe në vendin tonë, në këtë shoqërinë tonë në të cilën morali ka qenë i shajt, ka qenë pjesë e jetës së dhe ushqim i shpirtit, ka qenë pjesë e dinit, ka qenë fytyrë e besimtarët shqiptar dhe ka qenë ashtu tamam si kërkohet nga ai prej Allahut të madhruar. Për atë arsye nuk kanë prituar edhe gjak me derdh,
për më ruajtur moralin dhe nderin dhe se ka prënuar që të fyhet dhe të rëndohet dhe shumë gjëra tjera të veprohen me te por në moral mës të preket dhe falë Allahut që kam pas këtë bindje këtë popull kaq gjatë dhe me shekuj është ruajtur morali që është mësimiri dhe se I ka hije mësimiri një shëqëri se shëndosh islame por mjerisht tashme nuk është ashtu si ka qenë tashme nuk e kem ate qka kanë pasur prindit e tam tashme kena mbetet e vetëm fjalë ndërsa në praktikë dhe në vepër më nuk e gjejmë, sepse kultura evropiane, amoraliteti I përhapur gjithandej, ka dëpërtuar edhe në për shtëpijat dhe shëqërit tona, në për familjet e tona, dhe krejt që ka e bajnë ata thuaj se e bajnë edhe populli jonë musliman. Është përhapur amoraliteti më të madhe, në shoqërinë shqiptare muslimane janë shtuar abortet me numër të madh me mire e mire aborte gjatë shtatzanis dhe me mire atjera masa preventive mës me metë shtatzan dhe me qindra atjera pasi mbesin shtatzan dhe pasi lindin dhe me dhjetra tjera I hudhin në për rrug dhe kontinjerat bërlogjeve Allahu ju ndëroft kryesen e Allahut fëmijen e pastërt siloti I cili nuk ka farë mukati për pas që ka pas babën dhe nanën të poshtër dhe të pamaralshëm dhe të pandërgjegje e hudhin atë fëmi dhe lojnë në mëshirë të klimës, të ftaftit dhe të nëzetit, në mëshirë të natyres, ose mbysin krejtë dhe hudhin të mbytur. E a ka diçka më katë më imam, që ka mundësi të bëjnë njëri unë veçanti muslimani, se sa të hudhë frytin e ti për me pështua pa për me mbrojt ftyrën e ti që tashme s'ka ftyrë tashme kam betë pa turpë dhe pa marre të gjitha tu janë rezultat I përhapjes e amoralitetit zinas dikush dhe shumë kush e ka bërë këtë qështje dhe biznis trekti janë hapur shtëpijat publike Shtëpijat e natës ku në to shiten femrat, shitet kryesa e Zotit për një orë, apo për një natë, apo për një pjesë kohë. Dhe këtë civilizim, kultur, karakter, në të cilin pretendon bota bashkohore se ka rritur në te, e gjejmu në këtë kohë, ku trafikohet me qenje njërzore për një kafshat buk për të ngopur për të ngopur barku në saje shetë nderin dhe njërzit presin edhe në ranin me shkue me I ble krijesat e Allahut shëqërije kulturuar dhe civilizuar dhe emancipuar quhet ajo shëqëri ku janë të përhapura këtë shtëpia dhe ku veprohet një gjë e till në Kosovën e pas luftës ku më herët ne bashkë me juve asnjë nuk kemi ditur se çka janë shtëpijat publike kemi pasur nevoj me na shpjeguar dikush se çfarë kuptimi ka ajo në vitin 2002 janë të regjistruara 200 shtëpi publike në anën banë vendin ton dhe sa janë të paregjistruara në atë kohë dhe sa kam rri numri tyre derisat vetëm një Allah I madhruar e din ky popull
Të ndëruar vëllëzër musliman, është e vërtetur se ka hecur përpara. Është e vërtet se kemi hecur përpara shumë në drejtime të ndryshme, nga ana politike, nga ana shoqërore, intelektuale, shkencore dhe shumë të tjera, por nga ana e moralit kemi hecur para, mirë po në aspektin dhe në kondin negativ. Pra kemi ra poshtë dhe poshtë dhe shumë poshtë kemi ra, sa që nuk ta merr mendja se shoqëria jonë ka qenë e tillë prej se ka pranuar këtë islam e deri më sot, pra më shumë se 500 vite. Gjëra këto të të mërshme dhe të rënditëse për shoqërinë tonë, kosovare muslimane, se rezultat të kësaj dukurie, njerëzit kanë filluar me qanti të rritë, të distancohen dhe largohen nga martesa, nga lindja, nga shumimi, që Allahu e ka bërë ligjë martesën, pritojnë, me i shfryë repshat e tyre në mënyrë halal dhe të lejuar, sepse martesa ka përgjegjësi dhe obligime, e më lehtë është me kryer atë punë, me shfryë repshat e me i përgjegjësive apo obligimeve të cilat ti obligon në martesa. Po vëllëzër musliman, është përzier gjaku, është përzier nderi dhe gjaku, janë futur në për shumë familje, fara dhe fëmijë të cilët nuk janë prej tyre, dhe kjo është prej mëkateve më të mëdha, të cilat mund të bëhen në një shoqëri. Femra shkret, e cila bën zina apo amoralitet, për pas mëkate të madhë të cilin e bën, nëse është pa martuar, e korit dhe ja hup ftyrën prindit dhe familjes, nëse është të martuar, e korit burrin e saj dhe familjen e burrit, nëse jetë me barë dhe jekat barë e aborton, ka bërë mkatin tjetër pas zinas, që e kam bytur një krijes të Zotit, po nëse lindur dhe mshef, e ka bërë një krim tjetër, sepse ka futur në familjet huaj, fëmijën e huaj, e për këtë ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ay imra'atin adkhalat ala qawmin man laysa minhum, ajo grua e cila fut në një popull një fëmijë që nuk ka shtë prej tyre, fa laysa min allahi fi shay wa lan yudkhilaha allahul janna, ajo nuk ka far peshëm të Allahu, nuk ka më far vlerë të Allahu dhe nuk ka për të futur Allahu në gjenet. Dhe nuk ka për të futur Allahu në gjenet, sepse ka marë farën e huaj dhe ka fut në shtëpi të huaj, pa ditur pranarja saj shtëpije, e kam shefur krimin, por se kam shefur të Allahu i madhruar. Vëllëzër musliman, rezultati kësaj dukurie të poshtër dhe negative janë përhapur smundje të shumta dhe në krye tyre sida, të cilin u ka dërguar Allahu si dënim njerëzve për këtë vepër të shëmtuar. Dënim prej Allahut, dënim e kanë prej Allahut mbarë njerëzimi, dhe do të vuajnë këtë dënim kohë të gjatë dhe me momentin dhe në kohën kur të zbulojnë. Ilaçin e kësaj smundjeje Allahu ka për t'ju dërguar smundje tjera dhe më të randa dhe të panjohura, të cilat nuk kanë qenë të njohura më herët. Kjo është garancë dhe premtim nga i madhi Allah të bareke o të ala për ata të cilat e përhapin amoralitetin, e përhapin zinan, se ka për t'ju dërguar smundje të ndryshme, të cilat janë vdekje pruse. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, në një rast kur i këshillon
shok të ti, thot o ju shok, pas gjëra kur të zini ju, wa udhu billahin të ndriku hunne, dhe kërkaj pre Allahut, që ju mos me inzant gjallë, ato gjëra, ato gjesta, ato dukuri, kur të përhapën në shëqri, dhe prej tyra në mëran alejhi salatu was salam, wa lam tadhhar al fahishatu fi qaumin qattu yumalu biha alaniyatan illa fasha fihim al taun wal awja'u allati lam takun fi aslafihim dhe nje prej tyre ne mran alayhi salatu was salam dhe nuk ndodh qe te nje popull te perhapet amoraliteti apo zinaja dhe ta bojn ata hapta zin ne per rrug dhe në përsheshe dhe në përmedja e që Allahu i madhruar mos që ndërgaj atyre smundje të ndryshme në gjitëse të cilat nuk kanë qenë të njohora më herët. Povlë zërë musliman, Allahu zinane ka bërë haram, prej harameve më të mëdha, thëtë Allahu azza wa jalla wala taqrabu zina, innehu kane fahishatan wasa sabila. O ju musliman, o ju njerë që kini besë Allahun e madhruar dhe besoni ditën në gjykimit se keni me dal par Allahu të zëvëgjel mos ju afroni zinas mos ju afroni zinas dhe mos bëni zina sepse ajo është punë poshtër ajo është mëkat i madh aty ka hidhrim të madh nga i madhi Allah të bareke wa taala është gjuna prej gjunaheve më të mëdha për atë arsye Allahu Azza wa Jall e ka radhitur mas shirkit në Allahun dhe mas mbytjes njeriu pa hak walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu ila bil haq wala yaznun wala yaznun dhata të cilat nuk i bojnë Allahut shirk dhe ata të cilët nuk e mbysin njeriun për hak dhe ata të cilët nuk bojnë zina nuk kam ka të cili ka pasoja më të mëdha në shoqëri pas mbytjes vrasjes se sa zinaja amoraliteti nuk kam ka të më të mëdha me pasoja më të randa në shoqëri se sa zinaja për pas mbytjes apo derdhjes e gjakut pa hak povlë zërë mësliman për atarësie zinaja është prej gjërave të cilat mësë shumë të njerëzit të qoj në gjëhnem që shka thonë pejgamberi alejhis salam aktheru ma ju dkhilun nase en nar el femu el fërgj mësë shumë të qka i futi njerëzit në gjëhnem është goja dhe organet gjenitale Mësë shumë të qka i fusin njerëzit në gjëhnem, shka kupse njerëzit fusen mësë shumë të në gjëhnem, Allahun arruajt prej gjëhnemit, është goja vë zërë musliman, është goja vë zërë musliman, dhe organet gjenitale pra zinaja Allahun arruajt, dhe për balë kësaj, ka thonë alejhis salatu was salam, a i cili mi garantan mua, a i cili mi siguran mua, se ka për të imbrojtur nga haramet, gojen dhe organet gjenitale, pra nuk fol haram, dhe nuk bën zina haram, kam jam siguruar, apo jam siguroj atina, ja garantoj atina gjenetin. Po vëzër musliman, zinaja smuan zemrën, nëse nuk e vdes krejt, e smuan zemrën, nëse nuk e vdes krejt, i qanë fukar Allah dhe vërfëri, njeri ju t'ja shkurton jetën, janë zinë ftyrën në këtë dynja dhe kurdel, par Allah të zëvëgjel, është kak i forë që t'i hidrohet Allahu prej robit të ti, edhe nëse është i sinqert, edhe nëse kryen ibadet edhe adhurime, ka shans të madhe Allahu në arruaj me marrë fjedhrimin e Allahu të bareke wa ta'ala. Dhe ka qenë tradit e Allahu të madhruar, që ai populli cili të bëj zina dhe ta përhap zinan, Allahu të hidhrohet të ta.
كثان عبد الله ابن مسعود ما ظهر الربا والزنا في قرية إلا أذن الله بهلاكها نكن دول شكوماتا فر ربايا ذا زنايا تفر هافن ان يشجري اتيا الله مضروار مستياب ليا مشقات رواي ذان ذا شيشانه بوبلن لوتت عليه السلام pse Allahu i shkatroj me një dënim dhe me një shkatrim që nuk i shkatroj as ata që kanë qenë para tyre dhe as ata të cilët kanë ardhur pas tyre derin ditën e gjikimit nuk ka quar dhe as nuk qënë dënim të tilë që isha ka dërguar popullet të lutit për hir dhe se rezultat i këtim katit të madhë të cilin e kanë bërë ata njerëz pastaj vëllëzër mësliman ai cili ban zina me diken, ai cili e shkelin derin e dikuj, leti jeti bindur se kam ju shkelin deri familjes e ti. Ka thani mam shafi ju Allahu e pas të mshiruar, nëse ja shkelin derin e dikuj, ja ke marrë barqin derin e dikuj, dhe borqin e tina nuk më në landryshe, vetëm me nderin e familjes tënde, dhe nëse dënë me ruajt nderin e familjes tënde, ruajt nderin e familjeve tjera, sepse për ndryshe nëse shkelin derin e familjeve të huaja dhe bën zina me të tjertë, ka mu bo zina me familjen tënde qoftë edhe për murit të shtepis tënde Allahu na ruaj. Qoftë edhe për murit shtepis tënde ka mu bo zina nëse nuk e ke dikant familje që mund të bëhet zina me te. Pra vëllëzër musliman, keni frikë Allahu në madhruar, si shtët Allahu Azza wa Jal, ja ju helëdhina menut të kullahë haqqa të kati, wa la të mutun illa wa antum muslimun, ja ju helëdhina menut të kullahë, wal të nëdhur nëfsun ma qaddemet ligadin, ma qaddemet ligadin, wa të kullahë, inna Allah khabirun bima të amelun, wa la të kunu kellëdhina nësullahë, fa ansahu manfusahum, ulaike humul fasikun, dhe mësë bëni të atil të cilet e harrojnë Allahun dhe i harran ata Allahu i madhruar të atilet janë fasika të prishur të atilet janë gjunaqar më katar keni frikë Allahun azza wa jall o ju musliman pastaj dijeni sevapin e madh që e ka mërujt muslimani prej harameve dhe prej mëkateve me bo sabër, mi largu harameve, të garantohen gjeljet i shtam në hadith pejgamberit alejhi salatu vë selam, nëse i ruan organet gjenitale nga zinaja, pastaj kujto hadithën e pejgamberit alejhi salam, i cili ka thonë 7 vetë Allahu, i fut në njën e arshit të vetë, në njën e vetë atë ditë kur nuk ka hije, për pas hije se Allahu në ditën e gjikimit, dhe një prej tyre një njeri, të cili të vjen mundësia dhe vjen rasti me bo zinaja, me një femër e cile e lut dhe kërkom prej tina me bo zina këte tërheqin epshet e tina kushtet i ka, rëthanat i ka mundësit i ka por i tutet Allahut azza wa jall dhe thëtin një khafë Allah unë i tutem Allahut e bareke wa ta'ala po vëllëzër musliman bela e madhe smundje madhe virus i madhe për shëqin tonë lutë në Allahun e madhruar me në shëru prej kësaj smundje me në i rujt familje tona, motra tona me në rujt neve dhe familje dhe krejt këtë shëqri dhe musliman nga kjo dukuri dhe dukuri tjera negative në shëqri për ndryshe Allahun arruaj pritet ndo një dënim i madh nga i madhi Allah azza wa jall e dënimet e Allahut kur të vinë nuk ka kush ju del para Allahun arruaj pastaj bini istighfar për vetë vetën e juaj familjet e juaja dhe për krejt musliman se Allahu është fals është mëshirshëm i pranon duat lutjet istighfarin dhe pendimin astaghfirullah li wa lakum wa li sairil mu'minin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim